Të shumë të janë qytetarët e Durrësit të cilët ankohen se e gjejnë të vështirë të mbushin tryezën edhe në ditë normale. Shumë të lartë, me atë pension që marru 190.000 lek, qatë bërbaloj. Do marim ashu një të copë mishe të hamë, se gjelin e detit nuk e shofi me sy, pullat nuk e shofi me sy, se janë nga 15.000 kilja. E si do t'a blej unë? Më duken shumë të shtrejta për ne pensionistat. Do marim ne i pull të vogël atje, sa të kalojmë atë që ta bëjmë. Po, që të bëjmë? Report Televizion kreu një vëzhgim në tregun e fruta perimeve, ku konstatohet se të vetmet produkte të lira janë limonët me 50 lek për kilogram dhe mandarinat me 60 lek për kilogram. Vetë tregtarët shprehen se fuqia blerëse ka rënë. Ka rënë 50% fuqia blerëse. Blenë më pak, sulen nga të lirtat se si përballojnë dot. Rënja e fuqisë blerëse po ndihet edhe në tregjet e Vlorës. Tregtarët pranojnë rritjen e çmimeve, ndërsa thonë se kjo ka ardhur prej furnizuesve në pikat e shumicës. E para e pulës njërë s'ka njërës, se kanë mbetë moshatarët. E dyta, fuqia blerëse s'ka, xhepat janë bosh. Ka vite, ka 2-3 vjetë që gjeja ka rënë duke rënë çdo ditë. Megjithatë, si pas kohës, si pas situatës që jemi, edhe shumë të kanaqur që nuk jemi. Si vit është zero fare, bëj nga 7.000 lek gjitha, nga 8.000 lek, 10.000 lek. Ku më del fitimi? Me afrimin e festave të fund vitit, qytetarët shprehen shqetësuar për këtë situatë, teksa nuk po përballojnë dot kosto të dështuara. Produktet e shportës kanë pësuar rritje nga 20 deri në 30% krahasuar me muajt e mëparshëm. Të rënduara janë çepir. Shumë keq janë, shumë po pensionistët dhe shumë problem. Më shumë janë rritur, po çfarë bën? Më shumë. Çojm tash. Po më pak, me të kursyer. Konkretisht, 1 kg domate nga 100 lek ka shkuar 150 lek, nërsa qepa është rritur me 50 lek, nga 70 në 110 lek për kilogram. Mollët e vendit po shiten me 120 lek për kilogram nga 80 lek që kushtoni në vjesht. Rritja e çmimeve ka dy shkaqe, abuzimi i tregtarëve të shumicës e pakicës, por edhe prodhimi i pakët në bujqësi e pemtari për shkak të kushteve të pafavorshme të motit. Na 8